A je mirë? Mirë. A po lodhi? Mirë. Familja vet? Mirë. Qysh po kaloni? Mirë qërën, me këtë hallin tonë, ju sigurisht e keni lexuar konkursin. Vëlla e lexova dhe u merr mirë, por që i flasni e bo këtë farë tenderi, apo? Këtë farë lloj tenderi për vesh se Fillimisht, faleminderit që ju keni përgjegjur. Jo, more faleminderit për juve për këtë iniciativë, bashkë familjen. Një fisnikëri, një bujari, faleminderit shumë. Kur po nis si raste, po le të ndalë, seriozisht po them. Zonja e pacientit. Qysh jeni, a jeni mirë? Mirë jeni. Nonën e babën e vllaznit e Mirë, nonën e babën se kam gjallë hiç, që ndihmë atë. Kush mirë? Kështu është. Ali, vllaznit qysh i ki motra? Mirë, në Spanjë kam. Ali, shyqyr. Mirë, në burg. Po, vëllai, në burg. Inshallah, ali dali Pa të njohëm gjithçka e radhë, a din. Vëllai, mirë i kena pasur në pëlqen. Qysh jeni ju? Mirë, A jeni mirë? Burri jam Sahiti, Qysh e bëni me? Po ka nevojë për qatë veshke, faleminderit tash akademiku. Po inshallah po Zoti e mirë se unë për qatë punë jam ardhë se kur niva sytë let më moshën. Se neve shqiptarët na ka hup këtë morali. Edhe ai është një patriot, një veprimtar i madh. Po bre niva, Zoti e rujt. Kur e mora vesh për vesh, era pa besëm shkum as dy sekonda s'kum menue. Ta thash edhe kushtet e këqija, a din njeri po ka nevojë kanjëherë, a din Bravo. Me bo diçka me me mo nej pare se seriozisht nuk kanë dha kështu. Ai me vjedh kom vjedh, do në zemër, po kom vjedh jashtë me vllazën. Apo. Po, veç pare kom shti këtë Kosovë. Ki ki investu në Kosovë. Po, me qenë qenë fëmijë, po bashkë familjen. Bravo. Ai, qysh jo. Respekt. Faleminderit. Qyre pa eduka s'ka jetë, ta dish. Po shteti s'po di me na përdorë. Se me di shteti me na bërë paret edhe me na shti, me na sistemu me pagu tatime, po s'po din. Edhe na shtë po jom shumë, që me bo? Jo. Po me besu që pas ke investu në qerë dhe për fëmi. Shumë, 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 po tham. Unë jam kanë dhe maj gatë. Jam kanë dhe maj gatë, nashta po jam marrë që po qena, mos jam marrë nashta edhe kohën. Jo, jo, neve na interesojnë këto detaje. Se unë vetëm ma herët. Po. Jam kanë dhe maj gatë, po pa ta këcy balkonit, se më patën një të zitë, edhe më patën hi pak kom, një 10 cm mrena. Jo, 3 metra në konë. Po, po, bashkë familje. Flokt, për shembull, në fakt ndoshta po të vesim shumë sene personale, po na duhen. Flokt? Po, flokt, po tham kështu. Flokt të mia janë. Po, po shihet, po, baden pak mi kre, me shku. Kush mi kre? Me shku te frizerja, po tham. Çfarë të krene më në vetën që të qëna? Jo, po çfa veti kam, se unë i lajmi një shampon anti-dandruff. Anti, çka? Anti-dandruff, kundër pirutit. Ah, po. Se po bëhëm Kosovë, jo plon, jo sene, plot krune ingje. Po. Krune. Pas ke stil të veçantë, Po, bre. qenë ke si artist qenë. Kam vëllai, këtë shok artista. Kam, po, i gjë të Po keni qenë për shembull në këtë festival që i Video Festi? Çfarë? Po kush ka Video Fest? Jo, më kur një, gjithë më thirrën që 5 vjet rresht. Kur s'ka hiç? Ai ke po marrë, më thonë. Kejt me Dominica, kejt nonat menaxhere kishin. Kejt nonat menaxhere kishin. O faleminderit për këtë çmim. Ah, kishte po pak më atë. Me tjera bak si do mja thi dhe mja thi. Kur s'ka hiç? Televizion e shihni, kom thy. E pse e ki natë estradë? Shumë jam katastrofë zakon me Minica këto. Po s'ka lidhje ajo është edhe unë veshna me Minica është Jo, veshi besoj, është. këtë playback në, neve po shpamine, s'janë artista ata. E, a jeni? Artista ke pa, ke Rita Ora, Beyoncé, që të janë artiste. Edhe ti qet kamp, edhe ti qet për mas, edhe ta qet zonin, trija ti ka. Si po të të emrin ju? Giq. Giq, Giq? Giq, Gigji. Vjen Gigji kam. Giq, Gigji, po. Me gjithë fort atë but? Gjithë fort. I fort, Gigji. Sa vjeçar je? Sa po thu? Ndoshta 28. Jo, 32. Faleminderit, ha? Faleminderit, shumë shumë gjerisë për Faleminderit. Grupi gjakut, Gigji. A pozitiv. A pozitiv, shumë mirë. Shpi ku e ki? Shpi në Prishtinë. Në barë. Edhe të bënarë kam. Ai garë, në Prishtinë. Ndoj smundje ngjitëse, Gigji, mos keni ndoj smundje ngjitëse, për shembull. Te mjeku nuk jem konë kur haber, veç smundje ngjitëse s'ma merr menja. Kur, unë e kom nejt me shok, kur hala kur kur s'më ma ke gjithë smundjen. Besom, kur shto? Jo, jo, kur ish. Një tem. Analiza, që analiza, keni bërë, s'keni bërë? Ja, jo, në rregull, gjithçka. E, a të vjen keq nëse ju bojnë mjekt analiza tash? Jo, pa problem, po qatë unë jam marrë. A tutësh? Unë jam marrë me një qëllim, me e veshkën. Se unë njëherë kom e veshkën, apo kupton, nuk ka problem kjo. Qysh? E kom jep njëherë një veshkë. Për një smut. Edhe këgja mirë, dhe marrë, që atëherë pa ta marrë jetën edhe pa ta marrë këmbët. Po si keni dhanë veshkën, mor zotni, e keni ardhë të jep një veshkën përsëri, Gigji. Po tha, vëlla, kur e posh për këtë Sahidin, thash, vete jep e veshkën se gjëna njeri. Po është e pamundur, mor Gigji, Ju një veshkë nuk e paskeni, tash me dhanë edhe veshkën tjetër, si s'do të arrini të jetoni. Krizë më ra merë, krizë po pasha familje, njëre po do të me jep diçka për vetës. Po kriza do jetë më e madhe, ki që i pa dy veshka, nuk do jetosh fare. Jo me qysh janë fare këtu, se qysh jeton, jo me qysh. Jo, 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 pa veshkë nuk mundesh me jetu. E qa ka mundësi tjetër me jep, Allah? A ka mundësi naj sen tjetër me jep? Jo, s'na duhet diçka për tjetër. Jo, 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 faleminderit. As pa mëlçi s'mundesh me jetu. E qa muna me jep diçka, shtinëm ta program që të mos më leni pa pare, po është familjen. Rahato, djalosh. Milita. Si je? Nice, mirë, krejt. Ku je, mori? I njëri. Tik, tik, tuk, tik, tik. Ku je, ince? Avioni. Ku je, mërë dresh? Ku je, more ti? O, zot, e më befasove, a? Se? Po se prita që po të që ty? Se se prita ty, e, s'ka mirë maj? se erdhe në shpinë teme. Nice, po do bësh? Se dhe ti fantazi, veç Dres. se kam pëlqim. Ince, që se e kena tripin. Qoj një me djathën, me djathën Ince, me djathën, aj gare po bësh. Faleminderit që mi ke nëjës plak, shumë mirë. Shumë e po do bësh Po, valla, shumë Si, mirë. e je knaqë? Po shumë i me knaqë, faleminderit shumë. Shumë styling të marrë. Qoj një Ince, zgatu. Dres. Shumë, shumë. faleminderit. A shumë duket sikur djasin goblena. Bash, Shumë bash, jo, veç shumë, shumë bukur ja ki bo dhe krejt. E, Edhe të mia ti ki bo fantazi. Ishtu që i burri vetëm? Rubi, po. A di qysh je? A mirë, A je mirë? Mirë. Apo lodheni? Jo, jo, nga pak. Po Me ju halli me derte? Mirë me gjithë. Nice, Kate, everything? Mirë, mirë, faleminderit. Shumë cool e paske, ha? Apo? A? Rubi, nice. Ti e din? Po shumë me kom sorti një gjë. Faleminderit Ti të shumë. shmok zukën e ki fishike. Po e di, faleminderit shumë se kam burrin smut, e kam burrin. E që, a, a burri jot është ky Agji Sait? Po, sa i të burri jam pa veshkë. Shumë i nice, shumë, dhe seriozisht po them. Unë e kesh sallon që aty, ty e bani farfeniri mit holl, kur e mora vesh, veç jo met ashtu, o zot është fucking crazy, qysh midis Kosove me pas njeri nevoj mi e beshkën, edhe na shiqari këshin as për na interesari, këshin s'po qomi, kitë më refundiranta inxhe, si e kom po, veç ja kom bo sallonit, rap rap ja kom prej flok një anës për gjys krejt, veç ja kom gju qështu, Tash unë shkova tash transplantation veshkën. E ja kom bë ciao bambino. Që e din kjo, çfarë krye kam. Sa i mirë që këna ke. Po, Seriozisht po të mingje, kur e pash se ai është edhe atdhetar, edhe patriot edhe burri i ndershëm. Se unë ja kisha ja veshkën tem, po unë kom hup një gjatë luftës, edhe nga. Jo, më që i të fol kamerin një që japin veshkën një gjë, jo, më pash. Që ki ja sosin tonë e buqen? Që kom punu në salon. E ka shkel kamioni. Ku? Po, pasha mamin e ka shkel kamioni. A të farë qure, të ditën në telefon, ti e din, atë problemin e fundit. Po, dhe po. Me dashni, o zot, met, met mi patranue. Qështu tu i qëru njerëzit në për sallone, t'jo u shti ato në krye, se agji se din, e kom pas një shoqe buqe në sallon, i marrë ke 600 euro dhe ja fut ke njerëz vetë. Katastrofë, ty Po katastrofë, çe në gjithë të ka bo, me një herë. E, a u pajtu me ta jere? Jo, më ne ka dali ta kallzoj historien. Te gjyqi qarkut, të blet cigare. Sa Marlboro që ka që i merr cigaret kamioni. Kjo heq, ja që dur kamionit, edhe tërr i cingron telefoni frajere. Veç ta qështu dorën. Kamioni drejt ftyrë, bam kamioni, edhe asin e shliperi me bloka, full, full, ekstrem. Të shkuaj për pudje. Te shkel te bën ketchup. Pshton, spital është. E merr vesh frajere. Drejt qeveri. Frajere. Ai teknik aty, ai IPS, që thonë këtyre. Edhe hin mena në qeveri në katin e 9, 10, 11, 12, 4, që po tipi, kur del terasën. Ja nis me kajde këshyr Prishtinën qështu. Kur e merr vesh që buqin e ka shkel kamioni, veç nali tha, qështu veç ja bën ja. Qi! Në shpacë Skënderbeut. Kejt njerëzit ata kalimtar shesin do mobila, telefona, ata ka ba qst, në mishi. Kur e kam pa ata e frajeri, që si crazy, çfarë jetë, o si filmat Hollywoodit. A shiqare, o zot shumë të mërshme. E tash buqja ka pështu? Buqa po, buqa Po gjallë. tash është. ajo kur ta merr vesh që ky Katastrofë, katastrofë, s'po di, unë po seriozisht po them u kanë shumë e Gjyna, drejtë gjyna, buqa. jo një me u konë kështu shumë e trend në esencë me këshyr, po gjyna, që ai E pas ki njohë që kanë. Veç seriozisht po them katastrofë, po nejse mos e Po, i- A po kupton, është Po, temë, po, po, you know, po, folim, fucking folim, crazy, folim. apo Hajde kupton? me kujt se pas ka ndodhur shumë Come on. sene moti, s'hajde. E dini se si jemi me kohë, ju lutem, i nderuari e zotni Li- Liki. Po, zotni njeri. E ju lutem, a, grupin e gjakut. Grupin e gjakut? Ë, A pozitiv. A. A pozitiv. Ndoj sëmundje ngjitëse, zotni Liki? Sëmundje ngjitëse, e, veç pak se kur jam kanë i vogël, mami më ka thënë fruthin e kom kalu. Po, ato krejt kemi. Po, ashiqare, kitë e lijen e qenit, po. Ujit, ujit. Ujit, zotni. E, e kom kalu sidën, sidën se kom pas kur, jo, çfarë fucking na e sidën, po sa unë e sidën. Edhe, po, jo s'kam, asnjë sëmundje ngjitëse. Shumë. Me alkohol jam, jam shëru. Pse, do të thotë, keni abuzuar, do të Kum thotë... ip alkohol, sikur ujë bibunajt. Se të që them, shumë kum pi. Alkoholi qartë. Ama jam shnosh, jam kanë rehabilitim një vjet, edhe jam shnosh. Të lumtë, urime, po Liki, dua të falemnderoj për këtë atdhetarizëm tënd Jo, më njeri tamam puna, kjo është diçka shumë, shumë nice me e beshkën, a kupton? Pa dyshim, zotni Liki, po është problemi se nuk mund t'jau marrim beshkën. Pse s'mush me marrë beshkën? Pasi që keni abuzuar me alkohol, Liki, kështu që... Jo, jo, axhë, unë keq kuptove, që kom abuzu alkoholin, me që kom pi. Mirë, po kur i kalon disa, disa vija të caktuara, quhet abuzim, e njëjtë. Po më pa thonë për një doktor të mesin ato vrimat e vogla, ama shumë, shumë ke nice me e beshkën. Zemën edhe me këqyr halla halla din është pak qa po të vyn mi dhona din ti ti mas ne imunitetin e ki i ndishëm. Jo, a di qysh tani unë për imunitet se kam problem se seriozisht kisha nevojë me e beshkën për Saitin. Se Po, sinqerisht po, kur e po, pash unë as nuk hezitova më njëherë është për shkëpi ja be. Inxhe, Shumë faleminderit. Për për burin tënd unë jam të jetë. Shumë Sinqerisht po them. Veç për e di që është shqiptar. E ku Sa kuptuat ju çfarë për njeri? beshkën e Saitit? Unë Ku kuptuat ju se Saiti? e pash në gazetë tender. Sa mirë. Edhe kështu që me më mu nuk ki nevojë, a din? Hiç ka, hiç ka më kurrfarë mësimi e beshkën a? Nuk ka. Shumë e pata qef me me help. Ani bre zemër se t'vjen aj herë tjetër, Akademi- naj rast tjetër, help në mënyra të Oh, what the fuck is ndryshme. going on, bre? Shumë nice. Ej, akademik, a muj me shku deri në banesta? Po, pse? Kam me derdhu. A po, ju lutem. Ka më shumë mirë. Po shkon. Si, që unë po qona po të përcjelli edhe Po, folim. ju, atë. ju lutem. Okej, hajde me vish një Jo, prova. edhe unë gjithashtu. Hajde seriozisht, hajde në sallon. Ditën e mirë, Thanks, ha. faleminderit. Hec. Është nder e, e veçantë për shtëpinë tonë, për komshiun tim Saitin që keni ardhur sot dhe na keni nderuar me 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 prezencën tuaj. Faleminderit shumë. Ki nevojë, atë që më ndoket si me këqyr lajme, kështu që s'ki nevojë. Jo, jo, po, po, Jo, jemi mësuna, mi ndëgjoj juve qytetarëve llaka llaka me na dhon komplimente kur vjen Jo, po, vakti. parë, me të vërtetë e Mirë pata është shumë kënaqësi ju duke pasur parasysh që i shërbeni popullit, tash të vini edhe t'ia falni veshkët, është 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 mrekulli. Mas pari kërkoj falje që në ardhë me këpuca e na i mrena se i një kum orave do hojna, po s'mujtë të minzon, veç këna minzon, se kësh, pa? Problem mor Veç zotëri. pak ti, s'ki nevojë më arsyetu bre. Jo, pa e pas ka të pijën e mirë, të Po bre më Kur farë problemi zotëri, a t'ju shërbim pak keksa. Jo, jo, faleminderit kemi hongër burek. Jo, s'ka nevojë. Se Kena ashtu thartina na myt. U zonjë, tharti, U, se ka hongër bureke, për Me mish bre gjithë e ha, me djathë tash hajt me mish. Thartira, po jo. E është shumë ilaç i mirë, tha me në një kastravecës, taze të vogël, jo fort të madh, të vogël, ajo e thith thartina. Veç pak, veç pak. Unë me hongër kastraveca. Po, kastraveci, s'do keni problem për 5 minuta, do shini, do stabilizoheni e tëra. Nona jote, a ka hongër kastraveca, kështu e ka limune, ja nonë sone. Ndjes past, kur ka pas thartin, do i herë, po. A, mirë kastraveca. Po, më shine gojnë, ka do të shpa. Fal, çka puna e veshëve, sa kushton? Kjo me shet një veshk, Mendova t'ju tregoj të vërtetën. sa kushton me shit një veshk? A jo, jo nuk kushton këtu me shit veshka, kjo është donacion bamirësie, zotëri, është për komshiun tim Saitit, i cili është një veprimtar, i cili ka vepruar dhe ka kontribuar mjaft për këtë çështje, për kauzën tonë, për popullin tonë, për lirinë tonë, për uniformën tuaj që keni veshur ju sot. Shine veç pak, çka Veç ka pak, veç pak, veç pak, se ma marova thartina. Ë, ju na keni pru deri këtu. Edhe donacion s'ka pare, shpi vjen bre mare, bre, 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 matrapazi ritrentista, ju, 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 stalinista, ju, ju, çka ka ala ato fjalë? Idiotizma. Idiotista. Keni pasur aty në Shpanje, aty tregon fare mirë se ky është donacion bamirësie. Nuk është Jo, jo, mare duhet mi arë, mas pari me na pru deri këtu neve edhe mos me pas, kësi... Po, Lifti s'ka punua të kotin e rrethi në komi. kemi ardhë, edhe tash tu s'ka pare, ku janë pare? Është donacion bamirësie, zotëri, ma, është donacion bamirësie, është për një veprimtar që ka shërby për popullin. Mare, mare, veç pak nuk keni nevojë. Ka qenë në shpallje, ka qenë gjithçka. Shpallje, bre, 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 me, me ardh deri këtu na me Po dhonë. ka qenë e precizuar shumë mirë, nuk keni nevojë të nxjerrni. Fal, fal, Hajde, hajde, polica. Pa qërë, këshyre mirë që të miratin, këshyre mirë, këshyre mirë, qërë, këshyre mirë. Këto e ka thirë Christopher Dale, patrollin a konë bashkë, kur i ka thonë, apo do mu bo president e Kosovës, që e ke thonë? Jo, normal. Jo e ka thonë. Edhe ti na bjen katin e 10 pa left. E veç pak, ka dale bre, ka dale, nuk ki nevojë bre, shumë e ki bo të madhe këtë punë. Pse e ke qitë në pse e ke qitë? Nuk e kam qitë në ka qenë shpallje shumë e mirë aty, shumë Myti mirë. lukthi. Veç pak, veç pak, se lukthi se pasha zotin me pas pas, takat, veç pak, veç pak, a din? E di unë që të kisha bo, doni kisha një dhe kastravec? sulak me ryp lakt kisha A re. doni një Që e kastravec? kanë mere me atë kastravec, atë kastravec, se... Hajde për shkojmë. Edhe miratin. Ndryshe mere, A bre. mas ki jo gërët pak të unë, të rikaj perse e mytë. E, Mere, mere, pisa, mere. Hajde, pisa. Zoja Sabine? Po. Tanja. E gjeta. Kam? Veshkën, Zoja Sabine, urime. Ku, ku, ku? Në trupin tim. A pozitiv? I kam dy veshkë, jam i shëndosh, sa maltretohemi me polic, me gigi, gjigi, migi, gjigi, me njerëz gjysmë që mendur, se i e kam fqi, unë e kam një veshkë dhe do t'ja jap. Po vetë zamër, a din, Të gjitha i di, unë t'ja jap veshkën të shpëtoj. Am ka dhe me kam i vetë për qofë një herë. Po, se ja Sabile. O, po të një arsimtare. ku çfarë sikletin ka? E, arsimtare. Unë që i këshyri serialet, unë që i këshyri serialet, këtë serialet janë qështo, kur do m'ju dek burri, kur do t'mja bo operacion burri. Po, bre, unë kur si kom këshyr serialet, veç me kishtin qef, ama kitë skenat janë në spital, veç vujnë, kajnë, Ti si Kassandra, po do me dek burri, kështë Ma, jenë ma, serial. ma, Po, të, nga? të, të, Po, që? që të zonë, një që Mi dita të këtë? Zonja, si i kena burrat e kombit? I shkon mirë me na tregu ju, mas jeni mjek, qysh janë burat tonë. E, doktor, a mi me të veti qka? Po, në zonjë. A guxoj me hongër speca djeks, se mi kona shumë? Keni hemoroide? Ja, ato i ka Sahiti. Mundesh, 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 pa tjetër. Po bre, a bën? Po. S'fal kështu. Më fal mjek, a bën me na tregu qysh ka shku operacioni, me na informu se duheni me na Veç informu. pak, zonjë, jam të i bo krahasimin e analizave. Po, hajde lutem. Tinin, sentiment... Kjo nuk është e mundur. Çka? Nuk është e mundur? Nuk është e mundur, zonjë, zotri Plisi nuk ka pas nevojë për transplantim të veshkëve. Qysh nuk ka pas nevojë, na e kemi pru këtu për transplantim edhe transplantimi o bo, Ismaili a ka dhonë Zotri veshka. Plisi i ka pasur të dy veshkë shumë mirë. E qysh, s'po kuptoj, i ka pas veshk të mire, pse Ismaili a ka dhonë jo në veshk Po ju zonjë keni ardhur me udhëzim për transplantim veshke. Zotri Plisi ka pasur vetëm stres edhe ngarkesë. Po veç pak, Asgjë tjetër. zotni doktor, qysh mas pari ju kemi ardhë, na muj me ardhë me të thonë hek ma kryta, na hek një jo, a? Po ju keni ardhur me analiza edhe udhëzim për transplantim veshke, zonjë. Qysh i shteni mëre ju pacientat në operacion pa ja u bo analizat, Qetësi, mi zonjë, qysh qetësi, gjendjen, qysh qetësi mëre se qetësi, peshqetësoni ka jeni pacientat. veti ju i keni bo Ju ja ka lutem. thonë ve, ku është edhe një vesh? Veç pak. Ku është edhe një vesh, Veç po pak, të ves? zonjë, ta konsultojmë mjekun i cili e ka kryer operacionin. Qysh mëre ta konsultoj ju, definitivisht njeri vjen në kom të veta, del pi spitalit edhe ma i smutë o Veç vetë ma pak. vesh. Mos t'i shqetësojmë pacientët. E jeni me mu, e jeni familjar. Po, Çka i keni këta? Kjo burri jam, kjo burri burri kësaj. jam. Okej, atëherë shkojmë, bisedojmë me mjekun i cili ka bërë operacionin. Nuk Ju kemi qa lutem. me bisedu se me gjyq kemi mi mi zgjidh këto punë. Mas pari Hetimet nëse o bo vazhdojnë, naj zonjë, problem. Hetimet Qysh e vazhdojnë, ju hetimet lutem, vazhdojnë? e jeni mbas meje. Qa ka të arsimtare? Katastrofë edhe ti mua sa s'po merr vesh. a? Po shumë po Do keq. të ec bre ma shpejt. Uf, ah, preshevë. Sa bile? Oj, bile. Oj, Laz. Oj, Laz, o vlo. Po që je bre, a i një mirë thonë. A i shite drut. Sahit, urime, Sahit, urime. Si duket pate sukses, Sahit, urime. Kush je ti o burrë? Ismaili, Sahit, Ismaili, akademiku, mor Sahit. O, o, akademik burri, bre. Po qysh je? O, zot, Sa po gëzohem që po të shoh shëndosh e mirë, mor Sahit. O, Allahi boft hajr, po qysh jam bre, a jam ma mirë? Mirë, mirë, Sahit, si duket, operacioni pati sukses, Sahit. O, faleminderit bre akademik se ke ardhë, po çka jo, ça je shtri aty akademik? Po çka ki ti o burrë? Asgja, mor Sahit, asgja, një kontribut vogël shoqnor, vllaznor e bana, mor Sahit. Po çfarë kontributi akademik, po çka ki ti? E, mor Sahit, smundja jote na tronditi fort. Banam intervista, kërkum donacione për veshkë. Po? Derisa u kujtova se edhe gru, edhe unë grupin e gjakut kam. A pozitiv dhe ta dhash veshkën mor si vllau vllaut mor Sahit. Qysh more burrë ma ke veshkën mue? Njeri i shnosh. Po mirë dhe Sahit, unë i shnosh, ti i sëmur, tash dytë nga pak të shëndosh, dytë nga pak të sëmur. Po qysh more akademik se s'po mat, ma ke veshkën tonë, a? A, po mor vlla, po për hajr qoftë, si thot populli, e shkyfsh mor Sahit. Po pse more burrë më mërzite, po qysh more Zoti të rujt? Mos e burrat se kanë kështu Sahit, Po e ti mor Sahit mu do ma kishe dhanë veshkën, a ma kishe dhanë? O, vallahi dyja të kishe e për akademik, pa mi mushe, si të letë mi mushe se... Po Sahit, lej, syt me lot, qofshin të lot gëzimi mor Sahit, po ama pak një dorë të prekje. O, rrnofsh për jetë, e rrnofsh Mitrovica, e bashkimi kombëtar. O me Preshevë, dhashtë Zoti e me... E mos na lashtë Zoti pa kojshi, po qysh more bue, rrnofsh. Sahit mos qoftë vllau për vlla, kush atëherë ka me qenë për neve? O rrnoftë Kosova Republikë. O rrnoftë Shqipnia e madhe Sahit. Ah, kur ka njerëz si kojshi bre. Oh, përpara shqiptarë.